Përshëndetje miq të televizionit Syri, ku do që jeni duke na ndjekur. Këtë mesditë dhjetori do të diskutojmë për një çështje shumë të rëndësishme. Faktin e kësaj çështje dhe këtij diskutimi të sotëm më bën pikërisht i ftuari në studio. Kemi të bëjmë me njohësin e tregjeve ndërkombëtare, analistin dhe ekspertin financiar i cili jeton dhe vepron në Londër. Është zotriu Emanuel Bajra, i cili na ka nderuar të jetë i pranishëm në emisionin e sotëm. Mirëserve dhe faleminderit. Mirë si u gjeta, Alita, faleminderit për ftesën. Kënaqësi me zhvillu një diskutim sa miqësor, aq edhe profesional, sa mundëm unë të arrij atyre diskutimeve të ditës së sotme që do ta kemi. I angazhuar në sistemin financiar ndërkombëtar, besoj që është sa një privilegj, një eksperiencë dhe ndoshta mund të themi një përgjegjësi e punës edhe detyrimeve që ka profesioni juaj. Na sjell pak një pasqyrë të tregjeve të sistemi financiar në vendin ku ju punoni konkretisht. Po, faleminderit Eldita, ky me të vërtetë interesimi është fascinues sepse ka shumë të ri edhe të moshës më të pjekur që janë shumë të interesuar dhe unë jam shumë aktiv në mediat sociale, mundohem që t'i vetëdijsoj njerëzit që tregjet financiare faktikisht janë një ndër institucionet më të rëndësishme, më fascinuese në botën e sotme, për shkak se bota është e ndërlidhur, bota është më globale, edhe unë mendoj për shkak që natyrisht e kam pas privilegjin edhe fatin që të jem në Londër. Londra përndryshe nihet si vendi më i pasur në aspektin e sasisë parasës së kapitalit që qarkullon në bursën e Londrës, që quhet FTSE, FTSE 100. Janë domethënë 4 bursa ndërkombëtare. Është bursa e Londrës FTSE 100, që i themi na FTSE 100, e kemi S&P ose NYSE në Amerikë, New York, e kemi bursën DAX Gjermani dhe CAC që është në Francë, që janë gati të ngjizura funksionojnë si një entitet, dhe kemi bursën e 4 në Japoni, Nikkei që njihet. Tashti ç'a ndodh? Njerëzit janë të fascinuar me paranë, por paraja nuk është vetëm funksion, si themi, funksion i marrjes së të ardhurave, edhe i shpenzimit të ardhurave. Paraja ka një funksion shumë më të madh dhe shumë më të ndërlikuar, sepse faktikisht edhe ky xhirim i sotëm që bëhet, natyrisht që përveç që ju që paguheni, është bërë edhe një farë investimi i konsiderueshëm në mjete, në infrastrukturë gjithatë. Këtë bën të mundshme paraja. Paraja i varfron edhe njerëzit. Sot kemi një nivel më të madh të varfërisë në botë për shkak se paraja në vend se të shkojë në vendet ku duhet, ka shku në vendet strategjike që i konvenon disa entiteteve politike, ekonomike e tjera. Për shembull, e kemi një pabarësi shumë të madhe në botë. Na gjithnjë po flasim globalisht, gjithsesi se do të kthehemi edhe në kontekstin tonë. Pabarësia e madhe është krijuar për shkak se pikërisht në vitin 2007-2008 patëm një kolapsim total të sistemit bankar global. Çka do të thonë, çka me terma thjesht do të mundohem ta shpjegoj çka ishte ajo. Ajo ishte faktikisht nuk ishte kolaps në kuptimin që u harxhuan parat, por u harxhua konfidenca prej institucioneve në institucione. Ta zëjmë, Eldita Bank me Emanuelin Bank kanë një raport ekonomik, nëse një bank e humb konfidencën në bankën tjetër, sepse mos harrojmë se sistemi bankar funksionon nëpërmjet kredive me njëri tjetrin. Nuk ka një sistem ku përveç bankat qendrore të vendeve të fuqishme që kanë potencialin edhe e kanë infrastrukturën për me shty para, bankat nuk e kanë atë drejt. Ata munden, e kanë infrastrukturën, por nuk guxojnë, sepse janë rregullat e lojës që caktohen nga bankat qendrore. Kështu që çfarë ndodh? 2 për 3 bankave kanë humb konfidencë në mënyrën se si perceptojnë bizneset e veta, edhe tashti çka ndodh, fillon paniku. Sepse nëse banka 4-5 dëgjon që 2 bankat nuk po shkëmbejnë kredi me njëra tjetrën, tash ai tjetri ose ajo tjetra nuk jep atij ose asaj tjetrës, kështu që filloi një rreth vicioz i panikut. Edhe ajo ndikon në ekonomi menjëherë, ndikon në inflacion, ndikon në shtrajtimin e mallrave, sepse një panik bankar, financiar, për tregtarët është gjë shumë e madhe. Edhe ata fillojnë i rrisin çmimit për shkak se nuk duan ta shesin mallin menjëherë se mund të ketë kolaps total të sistemit. Ndërtojnë to strategji tjera. Absolutisht, strategji tjera, strategji për konservim, për ruajtjen e produkteve, e rrit me çmim më të madh. Tashti ti shkon e blen një kile sheqer për shembull, ka kushtuar €1.50 dje, e gjen për €5.
çka ka ndodhur tash, kemi gati të njëjtin situatë tash, por nuk kemi kolaps sistemit financiar, por kemi geopolitika, kemi mësymin e Putinit në Ukrainë, kemi ngadalësimin e Kinës, sepse Kina ka qenë prodhuesja për 10 vite, ose gati, mund të themi për 20 vite gati, për vitin 2002, ka qenë prodhuesja më e madhe të gjitha të mirave materiale. Unë befasona nëse nuk e gjejmë një diçka në këtë dhomë që nuk prodhohet në Kinë, për shembull. Ajo u ndal për shkak pandemisë, sepse Kina e izoloi këtë popullin e vet. 1.6 miliard njerëz arriti të izoloi, të mbyll në shtëpi për 2 vite. Edhe ata njerëz nuk mund të shkonin punë, nuk mund të prodhonin. Pse se kinezët u friksuan, elita politike kineze u friksua se nëse filloj me këtë masë e madhe e popullsisë, atëherë faktikisht po indikon shumë Evropës që do të thotë klientin tam, mështërin tam unë jam të humbë, për shkak se Evropa u mbyll, Amerika u mbyll, nuk mund të prodhojnë, nuk mund të shes. Kështu që u izolu, edhe ç'a ndodhi në botën e tregjeve, filloi paniku tjetër. Paniku i mungesës së të mirave materiale ose të mallrave esenciale. Filloi nafta u rrit, filloi gruri, natyrisht edhe si pasojë e luftës në Ukrainë. Fillun tregtarët të shtyhen me njëri tjetrin në kuptimin që nuk ka konkurrencë, por nëse kiti miell, unë kam shëqer ta bëjmë një farë lloj shkëmbimi. Kjo dhe direkt ndikon edhe reflektohet në tregun normal, të jetës normale të njerëzve. Prandaj paraja është ajo që, si që themi në termet angleze dhe më thonë rrotullon botën, por nuk është vetëm mekanizëm i shkëmbimeve, është mekanizëm edhe politik, është mekanizëm edhe geostrategjik, edhe geopolitik. Për shembull, kemi rritjen e dollarit sot. Sot gati 93% e gjitha shkëmbimeve në botë që bëhen, e na po flasim për triliarda këtu. Tash mos t'i hyjmë asaj, po shumë, në masë pa imagjinueshme paras, 93.8% me korrektësi bëhet nëpërmjet dollarit. Merrem me mend çfarë fuqi e dollarit si valutë, vetëm si më thënë që është fut në tregun global para 60 vjetëve, me njerë mas luftës 2 botërore, arrin me okupu, mund të themi, gjithë ekonominë globale të sotme. Edhe tashti, kur kini dollar shumë të fuqishëm, valuta tjera i zhvlerësohen, sepse nuk kiti, se me thonë, fuqi muskujt të shtysh me Fedin Amerikan. Fedi Amerikan për ndryshë është banka qendrore amerikane. Edhe tashmë, një vlerë e madhe e dollarit, ju shkakton shumë problem vendeve që në tranzicion, ose vendeve që janë duke u zhvilluar sikur se Kosova. Pa marrë parasysh që ne kemi euron, e bën shumë më të shtrajt tregtarit e biznismenit kosovar, ose biznismenit turk, ose biznismenit anglezit, francezit, tjerë, me ble mallra në dollar. Sepse ti duhet t'jepësh më shumë prej valutës tënde për të me marrë një mall. Edhe kjo natyrshëm e krijon këtë. Absolutisht, por në rastin e Amerikës, natyrisht, paraja në këtë kontekstin geopolitik përdoret edhe si mas politike për shkak të sanksionet Rusisë. Sot, ekonomia ruse është e falimentuar, pa marrë parasysh që nuk është zyrtare, por mënyra se si po vazhdojnë ata jetesën është që Putini e shtyp paran artificialisht në brenda Rusisë, edhe i mashtron njerëzit me një para që është zhvlerësuar sepse nuk shkëmbehet më në tregjet, sepse është përjashtu rubla ruse për shembull. Pse se ke dollarin që rrethon në gjitha anët gjeografikisht edhe ekonomikisht, edhe sot për shembull e keni një mund të themi vendi më i madh gjeografikisht në botë është Rusia, është i kolapsuar. E kemi për shembull edhe Kina ka frikë ato. Domethënë tek ajo pikërisht mënyra se si funksionojnë tregjet e kanë varësinë direkte tek paraja, siç është shumë diçka e varur, e lidhur me paran, andaj edhe roli im si bankier dhe si pjesëmarrës aktiv tashmë, sepse unë jam pensionuar nga sistemi bankar, edhe kam një portfolio personale që menaxhoj vet, edhe mënyra se si unë e qasëm është natyrisht është eksperiencë, sepse shpesh herë kam marrë pyetje, marrë interesim për shumë të rive, si me investu këto para, ta zëm një 500 euro ose 1000 euro në diçka që mund ta kem një kthim më të mirë, si me thonë, me kriju të ardhra. Po, pikërisht, nuk është edhe aq e thjesht, nuk është vetëm ideja, domethënë, që ti ke një kapital të vogël, do ta investosh me njëherë dhe merresh përfitim. Kërkohet një studim më i thellë pakës, kërkohet një durim më i madh, kërkohet, si më thonë, një hulumtim më i tepërt të tregut. Për atë arsye unë sot e asaj dite loboj edhe në brenda instancave të qeverisë si këshilltar i jashtëm për fondin sovran pranë qeverisë Kosovës, që të fillojmë një
edukim financiar për të rinjt tanë, por për të gjithë, jo vetëm për të rinjt tanë, në mënyrë që njerëzit ta kuptojnë paranë, sepse sot paraja kuptohet vetëm si mjet që duhet mu arrit me çfarë do lloj çmimi, me çfarë do lloj sakrifice duhet të bëhet, po jo, nuk duhet të jetë ashtu. Duhet të jetë në mënyrë pakës më të strukturuar, duhet fillojnë nga shkollat fillore, duhet edukimi vazhdueshëm që pastaj të di edhe të rrjedhimin absolutisht, planeve. Sepse nuk kemi llogarinë si vend, si Kosovë, me eduku vetëm banker, ose financier, ose njerëz që merren me financa, ne kemi nevojë për inxhinier, kemi nevojë për mjek të mirë, infermier, mësues. Jo rastësisht kjo mendësi fakultetit i drejtimeve ekonomike gjithmonë ka numër më të madh studentëve. Domethënë, është një mendësi që duhet ndoshta të ndryshojë, apo? Absolutisht, gjithsesi unë ju bëj thirrje edhe Ministrisë së Arsimit, por edhe vetë njerëzve, vetrive tanë, që mos ta shohin paranë si ambicia kryesore në jetë. Nuk është, unë besoj në materializmin progresiv, që është si një farë filozofie që nuk duhet të ndrosh shumë, duhet punosh më shumë për ëndrat. Se sa të ndrosh, pa bërë punë. Ajo është filozofia ime që besoj. Pa marrë parasysh çfarë zanati, çfarë aftësie, çfarë talenti ki, ti duhet është ai termi i Malcolm Gladwell që thot 10.000 orë. Duhesh mi bo 10.000 orë me një zanat caktum që me qenë ti ekspert i fushës. Unë i kum kalu gati 10.000, se i kum bo gati 18 vjetë në sistem bankar, po du më thonë që çka do që praktikon për ditë, i bëj thirrje edhe trive, gjithve, pa marrë parasysh çfarë moshe, sidomos trive, çka do që praktikon për ditë, ai person do bëhesh ti. Është e pashmangshme. Nëse je moshën 14-15 vjeçare, ki tendenca të mira për numra, për shifra, për matematikën, vazhdohet punë, sepse është dhunti, është dhuratë e natyrës për ty, vazhdo punën, bëri ato 10.000 orë, edhe ti do e gjesh detyrimisht, e pashmangshme është do të kesh sukses. Prandaj edhe për paranë është një. Në rregull, një familje për 3 anëtarëve me 3 fëmijë, edhe 2 për tyre që duhen bëhen banker. Nuk është kur gjë gabim ajo, nuk është keq. Në rregull, krijohu hapësirë fëmijëve që ta ndjejnë veten komod, sepse në anën tjetër është edhe ajo thika tjetër e mpret, domethënë në anës tjetër ku nuk bën me vrapu mas paros, nuk duhet të jemi materialist. Jo edhe ashtu, nuk është, duhet ta ndryshojmë mendësinë. Nuk është materializëm vetëm vrapimi pas paros, ose me pa paran sikur diçka negative. Jo, mos e le një gjë mos e bën, mos e le paraja të përdor ty. Po ti shfrytëzoje. Ti shfrytëzoje, po pa punë, prapse kthehemi te ajo mendësia që duhet domethënë na i thon habits, që i thon ose në shqip i bën të përkthehet sikur domethënë kur përsërit diçka për ditë bëhet pjesë e jetës tënde. Mund të jesh një kirurg i mirë, po në fëmijërinë ja fillon faktikisht me gjana të vogla, me je i aftë, me kep ose me hap orën sikur unë, se unë ndrojsha me qenë neuropsikolog për shembull. Kur isha moshën 10 vjeçare, 11 vjeçare, ëndër e kam pas neuropsikologjinë. Babi ishte ekonomist, i rrisha larg matematikës edhe ekonomisë. Dojsha vetëm mjeksi. Pse? Se isha shumë i mirë me gjana të vogla. Mamës fshisën me rry, mamës time rregullojsha unë. Mama thoje gjithmonë që kime qenë kirurg, po faktikisht ishte drejt se jam i mirë me detale. Kështu që duke mi u kthy pyetjes domethënë prej fillimit, është me shumë rëndësi që njerëzit të vetë edukohen, nuk ka nevojë vetëm mu varë për sistemit arsimor. Këtu i bëj thirrje edhe prindërve për shembull. Prindët duhet punojnë, duhet dialogojnë me fëmijët, jo ti strukturojnë, jo vetëm ti disiplinojnë, por ti dialogojnë, ti japin atyre hapësirë që botën që po eksplorojnë mi dhon më tepër kuptim atyre. Sepse shumë është e lehtë mi strukturu dhe mi u bërtit dhe mi disiplinu. Ajo nuk funksionon, ka kalu ajo kohë tashme. Sepse faktikisht ajo problem po krijon problem edhe për sistemin arsimor në vend, kur arsimtari atëherë nuk ka fuqi ta kontrollojë atë person. A një arsimtar, shumica arsimtarëve janë arsimtar njerëz të vetëdijshëm, njerëz racional, të cilët presin merren me njerëz racional, me fëmijë racional. A kur ti në familje nuk e ke fëmijën edhe nuk shpenzon kohë, atëherë problemi është edhe për mësuesin dhe për sistemin arsimor. Faleminderit. Rikthehemi
tek diçka shumë e rëndësishme. Ju njohim si ideator të fondit sovran. Ju njohim si personaliteti i cili jeni përpjekur në maksimum të jepni sqarime për qytetarët, kur fondi sovran ishte diçka e re për mendsinë kosovare. Sado që dukej sikur është diçka e mirë, brenda shumë grupmoshave të traktuara të njerëzve nuk ishte qartë se çfarë na përfshin dhe çfarë institucioni, a do të jetë institucion në vete ky fondi sovran. Na bëj pak më të qartë sepse ju direkt i keni qenë aty. Gjithsesi, unë akoma jam aktiv, e ndihmoj qeverinë në themelimin. Jemi duke punuar 24 orë, 7 ditë në javë faktikisht, së bashku me profesor Besnik Pulën edhe me zonin Rezarta Plana si koordinatore e fondit, edhe natyrisht duke involvuar edhe kryeministrin për shkak se është një ndër projekte më të rëndësishme ekonomike të vetë kryeministrit, por edhe vetë të qeverisë së Republikës së Kosovës. Në fakt, po, unë jam një ndër ata që kemi diskutuar për edhe kemi ardhur me idenë për fondin sovran, ka qenë profesor Pula ai që e ka stimuluar si me thënë edhe mu, por edhe vetë dhe me thënë sistemin qeveritar sigurisht në konstituimit sikur ishit më të izoluar sa i përket informacioneve. Po, strategjikisht ajo ka qenë për një vit të gjysmë, ka qenë strategjia jona që të mos bëhet shumë e madhe, të lancohet, plason në publik si terme, si terminologji, edhe si projekt, po jo në detaje. Tashmë kemi grupin punues ligjor, kemi ekspertet ligjor që po shkruajnë ligjin për fondin sovran. Çka do thotë fondi sovran? Shumë njerëz mbeten të konfuzuar, shumë njerëz ose i kanë shpresa të mëdha sepse e kuptojnë institucionin, e kuptojnë termin, e kuptojnë projektin, por besoj që shumica e njerëzve nuk kanë arritur akoma ta kapin tamam atë sensi që çka do të thotë. Shumë thjesht. Që është projekt i qeverisë Kosovës, është që do të jetë edhe projekt, natyrisht është projekt i popullit i këtij vendi, që të gjitha asetet kombëtare, të gjitha asetet të Kosovës ta kenë një umbrell, një organizat, një institucion financiar, të pavarur nga politika, të pavarur nga çdo instancë politike, parapolitike, çfarë do. Se këto ishin ato dilemat, se frika e njerëzimit gjithsesi. Sepse nëse do të jetë institucioni pavarur. Absolutisht, domethënë si në koncept dokument, sepse mos harrojmë ty përkujtoj edhe shikuesve tanë, për shumë e dinë, unë nuk jam antar i partisë vetëvendosje e asnjë partie tjetër. Kam qenë në lidhjen demokratike pas luftës kur ishim perëndim vetëm për të ndihmuar për aspektet veçanta në diasporë, por nuk jam person politik. Nuk e bëj këtë punë për shkak se unë mendoj se lëvizja vetëvendosje është një ndër partitë më të mira qeveritare ose AK ose PDK etj. Ato nuk më interesojnë. Mua më intereson që projekti që mbështet kryeministri Kurti, që gjithnjë jam falendëruar sepse me të vërtetë e jep gjithë energjinë e tij për ta bërë të mundur që të realizohet, ky projekt të jetë i suksesshëm. Ideja është që me krijimin e fondit sovran të Republikës së Kosovës ne ta kemi një institucion që i merr gjitha asetet e mira të Kosovës, i forcojmë ato, i rregullojmë ato borde, krijojmë borde të reja, edhe i shndrojmë këto kompani brenda disa viteve në kompani profitabile, që do t'i ndihmojnë qeverisë, që do t'i ndihmojnë shtetit edhe ekonomisë e Kosovës në përgjithësi, sepse do të kemi edhe buxhet më të madh, por edhe mundësi investimi më të madh. E para, e dyta, fondi sovran do t'i hap rrugë tjera për ndërtimin e tregut të kapitaleve edhe tregut të bursës së Prishtinës ose bursës së Kosovës, sido që do ta quajmë, që është një element shumë i rëndësishëm sepse sot kemi shumë të rinj, siç e thash edhe më herë, që janë shumë të interesuar sepse janë teknologjikisht të avancuar, janë të aftë, edhe duan të marrin pjesë në një treg. Pse të ikin këta tri jashtë? Pse të ikin ky potencial, kjo aftësi, pse të na ik në platforma teknologjike jashtë ose në platforma teknologjike të koqive? Ta krijojmë ne bursën tonë, të japim mundësi të rinjve tonë të punësohen, të japim mundësi ndërmarrësve tonë edhe bizneseve tona. 185.000 biznese i kemi në Kosovë, kompani të krijuara. Shumica prej tyre nuk janë profitabile, vetëm ekzistojnë aty për arsye ndryshme, por për këtyre 185 kompanive, Elita, ne mund t'i marrim vetëm 1.000, edhe t'i integrojmë në bursë, edhe të fillojmë dinamizimin e sistemit edhe arkitekturës ekonomike. Çka ndodh me këto? Po mirë thush, po krijohet fondi, po krijohet bursa, po krijohet tregu. Është shumë më rëndësi në syrin e investitorëve të huaj, kur shohin që në Kosovë ka qëndrueshmëri financiare, ka institucione, ka infrastrukturë, po mbi gjitha ka rende dhe ligj.
sepse me decentralizimin e ekonomisë brenda vendit, kur nuk ki politik, i ma shumë ekonomi se sa politik, me pak politik, se 23 vjetë kemi pas të kundërtën, investitorët afrohen. A i vjen, thot për shamu, Trepqen ose Telekomin të jep miliardat vetëm me ta marrë për 10 vjetë të zëmë. Pse të mos e bëjmë në atë punë? Ka për shamu është një mendësi që ekziston sot akoma në Kosovë, në disa qarë që mendojnë, jo, po jona asetet tona, është Trepqa, është e jona. Po është e jona, po pse të qëndroj gjitha ajo pasuri nër tokë, kur neve gjeneratat po në ndrohen duke u rritë në varfëri? Pse të mos e përdorim këtë pasuri që kemi, të mos e indeksojmë, edhe të mos shesim në mënyrë që të marrim kapital për jashtëm, sepse problemi është të kapitali edhe si funksionalizohet brenda ekonomisë Kosovës. Atëherë, kemi remitancat, si e fundit. Remitancat, 1.3 miliard gati në vetë hinë, ashtu edhe ka tendenca rritje remitancave. Pse të mos përdoret edhe ai kapital për të mirën e Kosovës? Përdoret për, unë vetë kam bërë atë punë, kam bler një pronës, një banesën, një diçka tjetër. Kupton? Do të thonë, duhet me ndryshu mendësia, po unë e besoj që fondi sovran do t'i ofroj ekonomisë Kosovës mundësi më të mëdha, por edhe do t'i hap horizontet ekonomike edhe financiare të vendit në të ardhmen. Jo rrallë kemi pa kritika rreth eksportit edhe importit përgjithsisht brenda Kosovës. Se cila qeveri ka dalë me ato strategjitë e veta, të cilat jo gjithmonë janë realizuar për gjatë kohës sa kanë qëndruar, se na e dim sa kanë zgjatë qeverit në kohën e pas luftës, asnjëra s'ka arrit me qenë tamam që duhet në mandatin e plot. Dhe pastaj edhe strategjitë kanë ngel pa u realizuar ashtu siç janë planifikuar. Si jemi si Kosovë, ku qëndrojmë sa i përket këtyre dy gjanave, sepse të dyjat e rregullojnë një farë lloj qëndrueshmërie ekonomike në shtetin tonë. Gjithsesi, unë po shpresoj që qëndrueshmëria politike do të ketë jetë më të gjatë. Unë personalisht besoj që 2 mandatet të kësaj qeverie duhet të shkojnë deri në fund. Pa marrë parasysh që kemi disa sfida, janë disa sfida shumë të mëdha për shkak se natyrisht kemi dialogun e tjera, por jam optimist sepse shiko, Kosova po përjeton evolucion që është duke u zhvilluar, por është duke u vazhduar në mënyrë, i ka ato tendencat e revolucionit. Përgjithësi, kur them revolucion, jo në kuptimin e dhunës ose rrëzimit të qeverisë ose të sistemit, revolucion social, ekonomik, deri diku edhe politik. Për shkak se jam shumë më optimist. Unë jam shumë më optimist se gjërat vetëm do të përmirësohen. Mos harro se në rregull eksportet janë bukur një element shumë i fuqishëm që është duke u fuqizuar gradualisht, por unë besoj që eksportet do të përjetojnë një rritje pak më të madhe, për shkak se ka politika edhe strategji për stimulimin e brendshëm, domethënë brenda bizneseve, ndërmarrësisë, prodhimtarisë, sepse ti faktikisht duhet prodhosh. Por unë nuk jam shumë idhtar i madh i modalitetit që duhet jemi sikur Gjermania, ta zojmë. Sepse ja çfarë ndodhi Gjermanisë tash. Kush e ka parashikuar para 2 vjetëve që Gjermania bie në recesion edhe humb miliarda nga eksportet. Super e fuqishmja Gjermani është shumë më keq ekonomikisht se sa Britania e Madhe, që na kemi 90% shërbime, 10% prodhim. Gjermania ka 75% prodhimtari, e tjera në ka shërbime, kombinime ndryshme. Unë nuk jam idhtar i madh i domethënë rritjes vetëm të eksporteve, sepse ajo është mas e përkohshme që të bën mundi mirë, po në anën tjetër ta krijon ty një klasë punëtore brenda vendit. Në rregull, dikush mund të thotë, po pse më s'marr Tesla ose Mercedesi ose në rregull, ato nuk vinë sepse shkojnë në platforma më të lira, sepse Kosova është para antarësimit në BE. Tashti punëtorët tanë pse të paguhen nërm mesatarën e dikujt që është antar i BE-s, vendi i tyre. Kupton? Domethënë, unë më tepër jam idhtar i ndryshimit të mendësisë edhe modalitetit ekonomik në vend. Çka? Teknologjia. Aftësia, shfrytëzimi i aftësive, sepse ne mos harrojmë, Kosova është sikur Lituania e Evropës për Ballkan. Kemi për çdo kokë banore 2-3 janë që janë ekspertat fushës së teknologjisë. Edhe dinë shumë më mirë me ta menaxhu një kamerë ose një telefon, edhe janë shumë të aftë, janë marramendësisht nuk ta merr mendja, çka që janë të aftë, çka që janë pozitiv,
po është një potencial që na nuk jemi të shfrytzu. Unë besoj në ato, unë besoj që teknologjia do ta bëjë të mundur, dituria do ta bëjë të mundur zhvillimin ekonomik tonin, por në anën tjetër njerëzit e kanë edhe një farmencie tjetër që thotë, jo pra jemi vend i vogël, as 2 milion nuk jemi, ja po na ikin njerëzit. Jo, është e kundërta. Britania e Madhe është vendi më i vogël për krejt ekonomive më të mëdha në botë. Më i vogël, edhe gjeografikisht, edhe për ka popullsia. Për G7-ës, superfuqitë më të mëdha, Britania është vendi më i vogël, po veç e ka ekonominë e pestë në botë. E pesta në botë, për një vend gjeografik që është sa gjysma e Francës. Domethënë, masa, madhësia nuk ta cakton ty fuqin edhe potencialin edhe, si me thënë, ekonomik, edhe politik, po edhe geopolitik. Na jemi strategjikisht të pozicionuar sepse jemi me fat. Jemi të rrethuar, përpos që kemi fqin verior që janë shumë problematik, jemi të rrethuar me një gjeografi që faktikisht në të ardhmen edhe teknologjikisht, edhe ka aspekti ajrit, por edhe ka aspekti i lidhjes mes Azisë dhe Evropës, Kosova është mes. Sepse ti e kalon një pjesë Serbisë, Bullgarisë të jenë det zi, ose në detin Jon, ose Egje, ose në Adriatik, ose jo në Adriatik, mesdhej, të jenë Azi, jenë Turqi. Kështu që ekonomitë e ardhme do të jenë ekonomitë që kanë, si me thonë, mundësi të transfereve. E Kosova është, sepse Serbia nuk mund të kalojnë Shqipëri pa kalu në për Kosovë. Për shembull, ta zojmë rastin më të ndjeshëm ose më të gjallë. Malizi nuk mund të transportoj shpejt në Bullgari pa orë në për Kosovë. Ata mund të shkojnë në Shqipëri, në Port Durrësit, e shkojnë krejt rreth, më shku në Bullgari ta zojmë. Në rrugën më të shpejt, po. Rruga më shpejt është Kosova. Kështu që ne duhet të shfrytëzojmë këto. Jo vetëm të fokusohemi tek eksportet, tek prodhim. Gjithsesi, agronomia, bujqësia është një fushë e veçantë që duhet edhe qeveria është duke investuar kapital aty, por këto marrin kohë. 5 vjet, 10 vjet, rezultatet shihen më atje. Për tash kemi nevojë me forcu institucionet, rendin e ligjin, natyrisht negociatat me qëndru sa më shumë deri në fund derisa të triumfojmë, por në anën tjetër mos të harrojmë rininë dhe ta shfrytëzojmë aftësinë dhe talentin e rinor që kemi në zhvillimin e platformave të reja teknologjike. Deshta edhe diçka më shtu, Elita, në këtë kontekst, Fondi Sovran ka plane, ne kemi bo strategjinë që krijohen kompani nacionale, ose kampion nacional që i quajmë. Për shembull, Gjakova mund të ketë një kolektiv të rive që vinë me disa ide. Është për shembull, është Gjakova Innovation Center, është një qendra inovative. Edhe vazhdimisht ka trajnime për të ri, për ndërmarrësi. Absolutisht, ajo potencial shumë i madh. Ai duhet të institucionalizohet, krijohet një kompani, të merret në ombrellën e Fondit Sovran dhe Fondi Sovran gjen investitor për të investuar. Edhe na nuk po flasim miliona, po flasim miliarda, sepse është diçka që është duke kërku. Sot për shembull gjysmë përqusit, këto mekanizma shumë të vegjël që i kemi në gjitha telefonat tonë. Nuk është diçka komplikume që krijohet, por mënyra se si krijohet edhe mënyra edhe si më thon masë, Kosova ka potencial mi kriju ato, me punu në atë drejtim, që mi zhvillu ato. Kështu që duhet mendojmë mençëm, domethënë mençurisht që ta zhvillojmë ekonominë tonë, jo të gutemi, jo të dëshpërohemi, jo të mendojmë, na jemi mas keq, jo, ka edhe ma keq, ka shumë edhe ma keq, po i kemi shumë avantazhe që akoma nuk jemi vetëdijsu që mund t'i shfrytëzojmë për të mirën e të ardhmen në vendin tonë. Faleminderit. Po trusti shumë shpesh ishit i zëshëm sa i përket shpërndarjes së trustit. Keni qenë kundër edhe vazhdoni të jeni. Gjithashtu keni qenë shumë i zëshëm edhe ndaj Bankës Qendrore të Kosovës. Na elaboro pak, pse këta zëra kaq të fuqishëm sa i përket këtyre dy gjanave? Janë një ndër institucione, unë besoj, 2 ndër institucione më të rëndësishme ekonomike në vend. Mos harrojmë trusti menaxhon 2 miliardë ca pension kontribuesve kosovar, përderisa Banka Qendrore e Kosovës është institucion, duhet të jetë institucion rregullativ. Që jeni kritik i rreth vazhdimisht. Fatkeqësisht gjërat nuk kanë shku ashtu siç është dashur të shkojnë për 20 vite të kaluara. Për shkak se Banka Qendrore e Kosovës ka dështuar në misionin e vet. Pse ka dështuar? Kemi sot një sistem bankar i cili nuk funksionon brenda rregullave normale të bankingut. Nuk kemi free banking, nuk kemi banking të lirë. Çka do thonë banking të lirë? Bankingu i lirë është që në Angli, unë funksionoj brenda bankingut të lirë, unë nuk paguaj për mirëmbajtje të bankës time. Në Angli, në Londër jam. Është nëna e gjithë sistemit bankar botror. Pse se shteti anglez
pa marrë parasysh që ka një masë të pasurve, nuk i harron të varfrit. Edhe njerëzit që janë të pasur, por nuk duan të paguajnë mirëmbajtje për gjallëgari, duan vetëm t'i parkojnë paratë e tyre, nuk kërkojnë më shumë prej bankave, vetëm t'i asiguron paranë. Edhe që ai ose ajo të ketë çastin e paranë e tij ose të saj. Këtu nuk kemi. Këtu paguan mirëmbajtje në tona ëndë. Paguan mirëmbajtje për kredi, paguan mirëmbajtje për kursime, paguan mirëmbajtje për gjallëgari normale. Kjo duhet ndalet. Duhet ndaloj për shkak se natyrisht njerëzit thonë, jo, po e ka rrit përfitueshmërinë dhe ekonominë e Kosovës. Jo, nuk e ka rrit ekonominë e Kosovës. E ka rrit bilancin financiar të këtyre bankave që 78 deri në 80% të kapitalit që gjenerohet brenda Kosovës, brenda sistemit bankar, ku është? Është jashtë vendit. Na po flasim miliarda. Kështu që këtu fajin e ka Banka Qendrore e Kosovës. Që investimet e Kosovës dalin jashtë shtetit. Paraja që grumullohet, që akumulohet, që kurse e kosovarëve, e konsumatorëve, gati 600.000 konsumatorë që i kemi në vend, nuk qëndron brenda, pra të kemi edhe mungesë të keshit. Është shumë logjike kjo punë. Pse se tashti keshi është kushzuar me kredi. Po kredit janë shtrejta. Interesat janë enorme. Interesat janë përmbi interesave të mikrofinancës, për shembull. I kemi mbi 20 institucione mikrofinanciare. Pse? Ato janë shkatruese për qytetarin e lirë, qytetarin i cili jeton në një standard mesatar, ata i kanë klientat më të mirë. Absolutisht. Për shkak se ju ofrojnë kredit të shpejta, por në të njëjtën kohë humbin shumë qytetarët. Bëjnë zgjidhjen afatshkurte. Kritika eme është jo pse jom vetë ish bankere dhe dua sistemin dhe dua ta prezervoj sistemin bankar, sepse pa një sistem të shëndetshëm bankar nuk ka ekonomi. Harrojeni atë punë. Por duhet flasim ka del shpirti që thonë. Bankat në Kosovë nuk funksionojnë në interes të një plani afatgjat për to, por edhe për konsumatorë. Nuk funksionojnë. Kjo, askush nuk me bind mua se kjo është e kundërta. Jo. Banka Qendrore e Kosovës duhet të luajë një rol më dinamik, më proaktiv, një rol më të vërtet regulativ. E si bëhet ajo, nuk mund të shpëloj këtu për shkak se jemi në një proces të ndryshimit të guvernatorit të bankës, kështu që a mund të mendohet për ndonjë konkurs të guvernatorit të jeni njëri prej kandidatëve? Jam shtyrë dhe shumë njerëz po flasin, shumë njerëz po më inkurajojnë, por ashtu po jam në proces të mendimit për atë. Akoma nuk është marrë një vendim i dur, por unë besoj se pa marrë parasysh se kush do t'jetë në mandatin e ardhshëm të Bankës Qendrore të Kosovës, Banka Qendrore si institucion duhet të ndryshojë fundamentalisht që të bëhet krah ekonomisë dhe konsumatorit e jo barë, si që është tashmë. Pse jo trusti? Trusti, për shkak se unë e kuptoj që është shumë e lehtë dhe nganjëherë thon me gjysmë zemre, sepse nuk është këshill që njerëzit ndoshta nuk duhet ta dëgjojnë për me, për shkak se është shumë e thjeshtë, njerëzit thonë, ky është në Londër, ky se ka atë problem. E kuptoj ato dhe për atë arsye i hezitoj shpesh edhe me ju përgjigj medias, sepse me fol për Londrës për me këshillu qeverinë ose trustin mes me Londër tërheqen, është mu më duket e padrejtë. E them jam shumë transparent dhe shumë i hapur në këtë drejtim. Por nuk mund dështoj edhe konsumatorin edhe vendin tem, mos më ia dhoni një ide, një mendim o fjala ose një këshill. Këshilla ime gjithnjë ka qenë që të mos tërheqet trusti për shkak jo vetëm se ti si kontribut dhënës po dëmton të ardhmen tënde, disa njerëz që kanë shkuar radikalisht, sa që ka thënë, nuk po më intereson edhe nëse vdes vitin e ardhshëm, unë po duam të rrek para tash. Nuk është ai shembull i mirë që ja jep ti edhe fëmijës tënd, edhe gjeneratave të reja, sepse Britania, Gjermania, Amerika janë ndërtuar mbi baza që unë po krijoj një ekonomi jo vetëm për veti, po edhe për të ardhmen. Dush me menduar edhe për fëmijën tënd. Nuk mund të jesh aq brutal që me thënë, nuk dua veç të tërheqi paranë time. Tash ti tërheq paranë tënde. Po çka ndodh? Trusti, për shkak që ka obligime ndaj se këto para janë investuar në indekset e jashtme, në bursën e Londrës, New Yorkut e tjerë. Nëse tash trusti shkon i thot ta zojmë bursës Londrës ose New Yorkut, thot mua më duhet të tërheqi 300 milion për shkak se kam popullin e varfër për këtë. Në rregull, ti heki 300, po duhesh mi pagu 600. Kupton? Domethënë është në mënyrë automatike rrezikohet sistemi, varfërohet edhe. Absolutisht. Ti atë e bën që qeveria duhet me ndërhy, me tërheq, me ndryshu statutin e trustit,
edhe me shkri trustin në një ministri ose me kriju një agjensi më të vogël. Po tash sa e mbulon e plotson nevojën e qytetarit të Kosovës, këto ndimat e kopaskoshme të qeverisë, në mënyrë që trusti edhe ai të ndryshojë mendësi për çështjen e trustit. Të mendoj se është një shumë të cilën ti do ta marrësh në një kohë të caktuar, sepse ashtu funksionon në gjitha shtetet. Me potencial rritje. Se nuk është edhe këto shpesh kriza e trustit ka qenë kopaskoshme, humbën kaq milion. Nuk është se qytetarët nuk janë nditë pasigurt në këtë çështje. Absolutisht, ka qenë shumë e vështirë për konsumatorët, për qytetarët tanë, siç ka qenë e vështirë për anglezët, për francezët, për lajme të rreme, po megjithatë. Gjithsesi, po, paniku, keq informimi etj. Po një fakt është i vërtetë, edhe është fakt tamam se kemi nivel të madh të varfërisë. Kemi rroga të vogla. Kemi një ekonomi që varet në kredi, kemi një bazë konsumatorësh që është e frikshme kur i dëgjoj disa raste edhe i kanë parë disa raste që faktikisht kredia është sikur me thënë të ardhra mujore, po ti faktikisht nuk po merr të ardhur që po paguan ata ashtu. Kështu që duhet rregullohet kjo. Tash qeveria ka marrë masa stimuluese që i themi ne. Natyrisht unë nuk flas në emër qeverisë, po në bazë si observuesi i jashtëm edhe ato që i di, sepse të njëjtin strategji ka ndjekë edhe qeveria britanike gjatë kohës pandemisë. Shteti investoi gati 300 miliard në ekonomi për milion njerëzit me najtë në shtëpi, me qenë të izolum, po ju paguaj ke rrogat. Dolëm prej pandemisë, tashti për qeverim e Kosovës ka qenë shumë dilemë për shkak se rreziku është që nëse ne rrisim masën e ndërhyrjes në ekonomi me anë të stimulimit, atë rritet edhe borxhi i shtetit. Borxhi i shtetit mund e ka një farë tolerancë, ndoshta edhe për një vjet mund të operojmë, po duhet një strategji tashme, këto 6 muaj deri në 12 muaj të ardhshëm, që të mos e ndërvarrim konsumatorin edhe popullin në masat e qeverisë, të mos krijojmë një mirëqenie qaq të fryrë sociale sa që njerëzit atëherë me të vërtetë nuk do të punojnë hiç, sepse thonë në rregull, unë kam edhe 200 euro që më jep qeveria në muaj, edhe do të qëndroj të rri në shtëpi, do kështu video game ose duke u përpjekur të bësh mirë, në anën tjetër edhe rrezikon diçka. Afat mesëm edhe afat gjatë. E kjo është dilema e qeverisë. Çka duhet? Duhet bëhet një riorganizim i mirë mes raportit mes ndërmarrësisë edhe qeverisë, edhe konsumatorit, në mënyrë që të ftohen gjithë ndërmarrësit në një tërheqje të rrumbullakët, vendimmarrëse, në mënyrë që të marrin disa masa për shembull në rritjen e rrogave. Ka potencial. Ka potencial shumica prej kompanive edhe ndërmarrësive, jo vetëm të mëdha, po edhe të vogla, të mesme edhe të vogla, kanë potencial për rritjen e rrogave. Duhet bëhet një rritje rrogave, duhet rregullohet çështja e kontratave të punës. Sepse ti nëse jo vetëm ja imponon, po nëse modelon si kontratë e detyrueshme për kompanitë që ta kenë, ajo kompani ndryshon modalitetin e biznesit. Rregull, nashta në një periudhë afat shkurtër, ai biznesmen ose biznesmeni nuk punson 10 veta, po i punson 5, për shkak se i ka obligime, po më mirë të i punsojnë 5, po me rregulla, me kontrata, me rrogat dinjitetshme. Do të jetë parimor pastaj në zhvillimin e veprimtarisë. Në strukturë ekonomike nuk kemi një ekonomi kontraktuese, e kemi një ekonomi që shkon gati në eksploatuese. Jo gati, në disa raste edhe është eksploatuese. Kemi rroga shumë të vogla. Duhet gjithsesi që të ristrukturohet fundamentalisht, sikurse me Bankën Qendrore të Kosovës, duhet këtë dialog serioz, po dialog brenda normave të imponimit që bizneset ankohen tërkohen, sidomos bizneset e mëdha. Po ti po ma heq tash ti mu përfitimin, po më vjen keq, po duhet një farë konsensusi, sepse jemi në një krizë që nuk ka kriju qeveria e Kosovës, as nuk e ka trashëgu deri diku, por është një krizë që po vjen nga jashtë brenda. E kështu që ne duhet ta ruajmë konsumatorin ton, duhet t'i ruajmë bizneset tona, duhet t'ju krijojmë edhe mundësi. Një aspekt shumë i rëndësishëm Eldita është edhe me ju kriju hapësirë bizneseve që mu rrit, mu zhvillu. Tashti në buxhetin e ardhshëm është parashikuar që edhe investimet kapitale do të jenë më të mëdha, deri diku jo rrit, ndoshta Gjakova nuk ka përfituar shumë nga buxheti i fundit, por ajo do të ketë efektin e zinxhiror, për shembull investimet kapitale, që viti i ardhshëm, vitet 2-3 vitet e ardhshme do të jenë më të lehta ekonomikisht, shpresoj dhe mendoj unë. Me që jemi tash e përmendet edhe ju vetë Gjakovën, Gjakova industriale dikur, Gjakova e cila mburreshim në nivel të Kosovës për funksionimin e industrisë dhe për numrin e madh të punëtorëve dhe funksionimit edhe të ndërmarrësisë. Sot e kemi një Gjakovë krejt ndryshe, e kemi një Gjakovë me asete të shitura,
E kemi një Gjakov, ato asete të cilat u shitën dhe nuk u kthyen në veprimtari të njëjta. Madje as nuk u përputhën me kontratën të cilën paraprakisht e bën gjatë shitjes. Cili është vlerësimi juaj? Vlerësimi është shumë i drejtë për drejtë dhe me të vërtetë i dhenshëm, sepse është pas çlirimit Gjakova, po flasim natyrisht sepse pyetja është rreth Gjakovës. Gjakova përveç që përjetoi traumën njerëzore, përjetoi edhe traumën sociale, ekonomike dhe politike. Janë shumë aspekte që duhet flitet, por unë mendoj që janë bërë disa shkelje marramendse në fillim mas çlirimit, sidomos në rregullat e AKM-s, AKP-s, në procesin e privatizimit. Gjakova faktikisht është komplet është neglizhuar në aspektin e integrimit të këtyre kompanive, sepse mos harro kishim një farloj strukture të organizimit, modelit ekonomik të bazuar në shoqëri aksionare. Shumë nga industrit, vetë baba im ka punuar në njërin për të në Mendora, për shembull, edhe ato kishin statusin e rregulluar. Pritej vetëm reflektimin e rregullat e reja të mikut, edhe në AKM dhe në AKP. Por mos harro se kur erdhen ata investitorë që bletin asete me të lira, ata gjetën, si më thonë, një vend të varfër, ishte terreni shfrytzuar, edhe natyrisht absolutisht është e pashmangshme që politika i ka dhe fajet. Po nuk u përmirësu, do më thënë, pra po vazhdojnë të shiten asete, për shkak se ato janë shit, tashti Gjakova i ka dhe disa asete që do t'i kalojnë fondit sovran. Ne kemi bloku shumë procese, natyrisht që nuk është fol publikisht, po janë bloku shumë procese rreth shitjes së lirë, siç është bërë me mendsinë e kaluar, janë bllokuar ato. Ma mirë ti bllokojmë, të mos i shesim se sa mi shit krejt me të lirë. Unë mendoj që prapë kthehemi te fondi sovran. Fondi sovran mund t'i rregulloj shumë nga këto, por mos harrojmë një gjë. Duhet të lëvizim një 2-3 hapa përpara prej asaj mendësie që Gjakova ka pas fabrika, kur do vijnë fabrikat, kur do vi prodhimi, kur do vi industria. Duhet të harrojmë atë. Ka kaluar ajo, ka perënduar. Anglia ka qenë vendi vetëm që faktikisht e zbuloi industrializimin, është vendi më industrializuar, domethënë, 90% e ekonomisë sonë është shërbime, edhe 50% në financë, për shembull. Ne duhet të shkojmë në atë rrugë, siç e thash edhe më herët. Duhet ta ndryshojmë mendsinë. Unë mendoj që qeveria qendrore, pa marrë parasysh që nuk jam mjeftar që qeveria qendrore t'i rregulloj, shteti t'i rregulloj këtë problemet, por qeveria në mënyrë strategjike mund ta bëjë një punë, një gest shumë interesant, fascinues po edhe të rëndësishëm për ekonominë, që t'i jep më tepër ekonomi komunave, autonomi ekonomike, në mënyrë që për shembull një ndër ide që unë kam hedhur për një kohë është edhe që Gjakova ta ketë fuqinë dhe mundësinë që të lejoj të lëshojë ose të sanksionoj bonot thesarit. Çfarë do të thotë ajo? Komuna Gjakovës i bën thirrje investitorëve të brendshëm atë jashtëm, ata që janë të interesuar, të blenë bonot thesarit qytetit, që i garanton komuna, natyrisht edhe qeveria qendrore, dhe do ta shohësh një ndryshim perceptimi, sepse investitorët vinë Gjakovë dhe thonë rregull, ju i keni bonot, unë po duam të investoj ta zojmë 30 milion në një, nuk e di, tash një platformë teknologjike ose edhe një fabrikë. Rregull, çka më ofron Gjakova? Gjakova po të ofron kthim interesit 3% ta zojmë në atë. Ai për investitor me investu 10 milion ose 30 milion, me marr 3% çdo muaj është përfitim. Edhe mes me pas biznesi profit, ai prapë është on the money që themi ne. Domethënë duhet gjetë një mënyrë që qeveritë komunale menaxhojnë me ekonominë komunale, pa u varur shumë, sepse 99% të ardhurave dhe ndërvarësisht që kemi me paranë e qytetit është nga kryeqendra, nga qeveria qendrore. Kështu që duhet ta ndryshojmë mendsinë e centralizimit krejt fuqisë ekonomike, ta decentralizojmë atë, të japim komunës së Gjakovës autonominë totale të menaxhimit të ekonomisë. Edhe nuk është gjë e keqe. Shumë njerëz thonë çush mundesh me fol kështu se jemi të fol për asociacionin sot dhe atëherë një etni tjetër kërkon jo, ti e bën me rregull, e bën me norma ligjore, që kjo është vetëm si më thon autonomi ekonomike, vendimarrja, thithjen e investimeve, rritjen e biznesit brenda vetë qytetit, ta bëj vetë qyteti. Pse të marrim direktiva nga qendra? Është edhe një aspekt tjetër. Gjakova nuk mundet m'ia bajë dertin Gjilanit ekonomikisht,
ose sepse Gjakova, kryetari i komunës Gjakovës, ose kryetarja, duhet kujdeset për qytetarët e Gjakovës, sepse i tillë është mandati. Prandaj unë mendoj që themra e Akilit është pikërisht decentralizimi i fuqisë, edhe mos harro se mund ta kesh edhe një biznesmen në pushtet në të ardhmen që mund ta drejtoj qytetin. Kemi pas raste në vende ndryshme që nuk ka qenë i suksesshëm, po duhet t'i japim mundësi njerëzve që ta menaxhojnë një qytet për 4 vjet me modelin që ata mendojnë më së miri, por në anën tjetër edhe qytetarët marrin pjesë, të jenë zëdhën, jo vetëm zëdhënës, po të jenë vendimarrës vetë, ta kenë fuqinë vetë qytetarët, edhe që janë të varfër, nuk kanë të ardhura, shkojnë trokasin e nderë, thonë, zotë kryetar, ti e ki autonominë e lëvizjes edhe autonominë e vendimarrjes, pse nuk merr vendim që mi alon një kompani mi kontraktu të azojmë mirëmbajtjen e rrugës, ose mu karxu shtëpia nuk kam mundësi në me pagu, si mundesh me ndihmu. Ti mund ta bësh atë sot, po gjithçka varet nga buxheti komunal. Buxheti janë gjanat e thjesht të caktuara dhe s'mund të lëvizësh sepse nuk e ke autonominë këtë për cilën autonomia, po është edhe kapitali nuk është, sepse kjo prapë ndërlidhe me bankën qendrore dhe me bankat. Pse se një bankë e caktuar mund t'i blej bonat e thesarit Gjakovës, ta zojmë. Shumë e thjeshtë është kjo punë. Nuk është borxh, natyrisht është instrument i borxhit, po është instrument transparent i borxhit, sepse garantues është qyteti dhe qeveria. Pse tash ti qeveria mi mbledh atë buxhetin e shtetit dhe me thonë Gjakova e merr kaq këtë vit. Peja e merr kaq, është mendësi e vjetër, duhet lëvizim për asaj mendësie. Kur t'ja hapet autonominë, shihet ndryshimi brenda 4 vjetëve. Shihet një farë lloj dinamizmi, rritet shpresa, por në anën tjetër rritet aktivizmi, sepse shumë njerëz, unë kam dëgjuar edhe për bizneseve dhe ndërmarrësve që thonë Gjakova ka një pozitë shumë strategjike, ekonomikisht për mu zhvillu më shumë se çdo qytet tjetër në Kosovë. Është aeroporti, është natyrisht kemi resurset ujit, por edhe si gjeografi kemi malsinë e Gjakovës, e kemi Shqipërinë shumë më afër, e ndërlidhem edhe Malin e Zi, e një hekorrudhë arshme, mund ta ndërlidh, mund ta bëj Gjakovën, si me thonë, kryeqendër të rrafshit të Gaxhinit, por edhe ndërlidhse e mirë me gjithë ekonominë e Kosovës, me gjithë arteret ekonomike. Por nuk mund ta bëj Gjakova ato vetë, pse se pret direktiva për qeverisë. Gjakova mund ta bëjë ato vetë nëse jepet autonomia dhe fuqia ekonomike me vepru vetë. Faleminderit. Para se ta përmbyllim, do ta ndjekim edhe një material që Emanueli ka qenë i pranishëm në një debat me shoqatën e intelektualëve Jakova. Ndjekim materialin dhe rikthehemi edhe për disa minuta të shkurtër. Për konfliktet të reja në Ballkan. Shoqata intelektualëve Jakova edhe gjatë këtij fundviti ka qenë mjaftueshëm aktive në vazhdën e aktiviteteve të planifikuara. Së fundmi ka realizuar një diskutim profesional me 2 personalitete nga Kosova, të cilët prej vitësh ushtrojnë profesionin e tyre në diasporë dhe me mjaft kompetencë dhanë opinionet e tyre në temat e trajtuara. Profesor Nezir Krakun nga Universiteti i Parisit tha se populli ynë ka pasur vizione të ndryshme për gjatë periudhave historike. Ne po bëhem ma shumë se 2000 vjetë që jemi në të kryq, dhe kemi kalu 2000 sa vite pa u gjetë kur asnjëherë në asnjë moment historik në të njëjtin shtet, në të njëjtat në brenda të njëjtës kontur, dhe madje nuk i kemi pas as njëjtin pushtues, asnjëherë. Dhe kemi ardhur, kemi kalu kohën deri tash, është gati si mrekulli, që kemi shtu deri tash, pa qenë kur entitet, as politik, as geografik, disa ras kulturor, dhe kjo logjika u të kryqit nga ka ndjek, fatkeqësia u të kryqit nga ka ndjek, edhe sot jemi jemi shumë më mirë se që kemi qenë, natyrisht, jemi të lirë, sot ka shumë më pak shqiptarë të shtypur me drejta që i cungohen, me drejta bazike që i cungohen, se sa që kanë qenë para 20 sa viteve, por fatkeqësia, po fataliteti u të kryqit në ndjek, vazhdon me në ndjek. Pse u të kryqit? Simbolika u të kryqit është kur Amerikanët e përdojnë fjallën me bo brainstorming, me umbledh dhe me vendos, me diskutu para se me vendos cilin drejtim me marë. E për neve ka ardhur një moment, sipas mendimit tim, që kemi njoft një periudhë ku ribashkum një disa vizion, disa finalitetet përbashkëta,
pastaj u shpartallum si kur u shpartallum dhe morëm disa drejtime, si shqiptar flas si kënd në Ballkan, pa tendencë me kështu nacionaliste, ribashkuese, thyrje të kufive se tash është gati krim me i përmend ato gjana, po aty ku jemi, në vendet ku jetojmë, sot janë disa vizione shqiptare, disa mendime shqiptare për të ardhmen, por janë edhe disa lexime për historinë që e kemi. Sipas tij, puna jonë e përbashkët është të investojmë më shumë në rritjen e ndërgjegjësimit të gjithë shoqërisë sonë si intelektual për të risjellë një dimension tjetër për të mirat e vendit. Si popull shqiptar në Ballkan, natyrisht kemi interesa që dallojnë, interesat e shqiptarëve të Kosovës nuk janë krejt njëjta me ato të shqiptarëve të Shqipërisë apo të shqiptarëve të Maqedonisë, por si popull e kemi interes të përbashkët me u rahatu aty ku jemi, me prosperu, me përparu aty ku jemi, edhe me ditë çfarë drejtimi po shkojmë. Me dal nga udhkryqi, domethënë me vendos, me marr daljen 1, 2, 3, 4 apo 5, po me marr daljen e duhur. E këtë dalje jemi në një moment që është shumë urgjent. Këtë dalje duhet ta zgjedhim si Kosovë, si Shqipëri, si shqiptar në përgjithësi, sepse jemi në një kontekst geopolitik që ka ndryshuar tej mase brenda një viti, nivel evropian, po edhe nivel global. Jemi në rrethana krejt treja, të cilat nuk janë çdo rast favorshme për neve, as si Ballkan, si zonë, po as si shqiptar, si popull. Dhe çdo ditë që kalon, nëse ne vazhdojmë të jemi pa vizion të qartë në udhkryq, nëse mbesim në udhkryq, ka me qenë shumë më e zërshme për neve me u rahatu popullor që me u rahatu këtu ku jemi. Ndërsa Emanuel Bajra, njohësi tregjeve evropiane me temën gjakova industriale dikur, ku dështuam, çka mësuam dhe çka na pret në të ardhmen, Kosova në pas tranzicion, theksin e diskutimit të tij e vuri në industrinë ekonomike, duke pohuar se reputacioni i Kosovës në syrin e vizitorëve të huaj është përmirësuar dukshëm. Une shumë nga meritat e këtyre 18 muajve të fundit e kemi parasysh, po flas për mënyrën se si është ndërtuar reputacioni i Kosovës në tregje, me investitorë që flas, me bankerë që kuptojnë rajonin, që kanë asetet shkëndara nëpër Serbinë, nëpër Shqipërinë, nëpër Greqi etj. Kosova është përmirësuar për 100%, reputacioni, imazhi i Kosovës është përmirësuar për 100% prej vitit 2018-19 në syrin e investitorëve të huaj. Bajra gjithashtu foli edhe për Gjakovën dikur me 14 industri aktive, duke ngritur një paralele edhe me përqindjen e buxhetit ekonomik që gëzon sot Gjakova. Si gjithmonë edhe kësaj radhe të pranishmit pas elaborimit të temave nga ana panelistëve, debatuan edhe për shumë çështje tjera që lidhen me ekonominë e vendit dhe strukturën përgjithsisht ekonomike të vendit tonë. Dhe pas këtij materiali rikthehemi edhe për disa minuta me Emanuelin. Konfiskimi i pasurisë së pajustifikueshme. Dikush e pëlqen, dikush nuk e pëlqen. Populli, njerëzit të rëndomt, njerëzit të cilët në baza ditore i kryen obligimet e tyre ndershëm, e pëlqejnë këtë. Disa të tjerë nuk duan që ky ligj të gjejë zbatueshmëri 100%. Cili është vlerësimi juaj? Është një ndër, unë besoj që është një ndër temat gati më të rëndësishme të pas tranzicionit ose të qeverisë së re, për shkak se është senzitiv, por është i ekspozuar edhe për të përdorur politikisht. Që unë gjithmonë jam i kujdesshëm edhe t'i këshilloj njerëzit, për shkak se nuk duhet ngutemi shumë. Gjithsesi që janë bërë gjëra të tilla gjatë luftës. Që nuk duhet të ngutemi? Nuk duhet të ngutemi sepse mos të harrojmë se në rregull, pronat rezidenciale. A ka në njerëz të cilët kanë pasuri të pajustifikueshme? Absolut, natyrisht që ka. Natyrisht që ka. Pse atëherë nuk duhet të ngutemi? Po pasuria ndohet në 4 ose 5 kategori ndryshme. Nuk është pasuri vetëm ato që shohim ka ndërtuar një villë në Brezovista, zë në Prevalë ose diku tjetër, ose në Çabrat ose kudo, edhe pasurin biznes që ka kriju, që punëson njerëz. Duhet bëjmë dallimin. Nëse kemi të punësuar njerëz
janë përmbi 5 personat punësuar me një biznes. Edhe ai biznes është si pasuri, si aset, është i pa justifikueshëm, duhet një proces si më thonë aftercare që i themin në Angli, një mirëqenie, sigurohet një mirëqenie që njerëzit mos i humbin vendet e punës, për shkak se ti po do më pastru terrenin ekonomik. Kupton? Domethënë duhet kupto. Për atë arsye edhe qeveria është më graduale, është më kujdesshme, për shkak se me kalimin e kohës natyrisht kur është pasuri e pa justifikueshme nga vetë termi, po të thotë se e ke marrë atë pasuri, e ke fituar atë pasuriti mbi baza të rrethana të dyshimta, rrethana të favorshme. Që nuk kanë gjuhë argumentuese. Absolutisht, për shkak se e hasim ato në gjitha raportet e AKP-s që kemi filluar me fondin sovran. Por në anën tjetër duhet jemi të kujdesshëm se si e dislokojmë, se si e bëjmë këtë shndrimin tashti nëse e ki marrë një pronë, ose e ki ble, ose e ki zaptu një pronë në vitin 99-2001, edhe ajo pronë është zhvilluar në biznes. Aty janë shumë pyetje. Nuk është vetëm ti e ki marrë as pronën, e ki shndru pasuri. Domethënë është një gamë e pyetjeve dhe holumtimeve që duhet bën, për shkak se fundit ajo mund të çojë ty në gjykatë Strasburgut ose gjykatë kombëtare, thotë, ma ka konfisku pasurinë që e kom fitu në rregull, unë e pi kompenzoj që e kom blet pronën, e kom marrë pronën pa parë, ta zojmë, po veç pasurim se po ma merë mu, që i kom profitin që e kom marrë në prej. Dhe me thonë është kontekst shumë i interesant dhe fascinues, por duhet të krijohet një mekanizëm i cili krijon një farë dialogu me persona. Ai personi mund të thotë unë i kam letrat, unë i kam dokumente, po nuk janë të verifikueshme. Nuk ka baza e biznes të ekzistojnë mbi atë ashtu. Kështu që duhet filtrohet gjithsesi, por kur vjen të ekonomit që nuk janë të justifikueshme, si qeveria ata duhet të jenë të kujdesshëm sepse nëse i kemi gati 1.000 punësuar në Kosovë, nivel Kosovës që janë më shumë, atëherë duhet kujdesemi për këta njerëz sepse nuk është faji këtyre njerëzve që punojnë në që mesin pa punë. Absolutisht. Pra realisht është problem andej me pas zbatueshmëri të plotë dhe të barabartë tek të gjithë. Në kontekstin e biznesit për biznes, gjithsesi, natyrisht sepse mos harrojmë, pa marrë parasysh që kemi qeveri të re, është një fushat antikorrupsione etj. Prapse levat e vjetra politike janë në disa vende. Por ajo gradualisht, unë besoj se ka sens edhe prej atyre vetë levave që ka përnduar ajo kohë. Ajo koha e përfitimeve siç është bërë në shoqëritë post-konfliktuale ka përnduar. Tashme mos harrojmë se nuk është kjo vetëm pikë ose strategji politike e një kryeministit veçantë, por është kusht për ty më fut në BE. Ti tash interesin do me sakrifiku interesin kombëtar të Kosovës për disa qindra miliona që njerëzit e kanë pas zhdrevillësin, e kanë shfrytzuar ata, nuk duhet me na hap rrugë edhe me punu në mënyrë transparente. Faleminderit. Edhe diçka, lëvizja e çmimeve. Lëvizja e çmimeve të derivateve gjithsesi, por edhe çmimeve bazike i ka rënduar tej mase qytetarët e Kosovës ose shportën familjare. Fakti që janë përpjekur edhe qeveritë e thatë edhe disa herë të ndihmojnë qytetarin në forma të ndryshme, prap lëvizja rritja e çmimeve ka qenë më e madhe, e ka mujt ata. Sa po duket sikur u stabilizuam, po kalojnë 2 javë, prap po vret e njëjta situatë. Si me përballu qytetari i Kosovës gjithë këtë krizë? Po, është pyetje me të vërtetë shumë e rëndësishme dhe besoj se shumë aktuale, për shkak se e prek edhe xhepin e konsumatorit, e prek edhe financat familjare, ashtu kështu të varfëra, ashtu kështu ardhurat janë shumë të vogla. Ka disa muaj që unë trumpetoj në këtë punë, në këtë aspekt edhe nga njerë qeveria është e pafuqishme sepse duhet një farë lloj inspektimi i mënyrës se si bëhet tranzicioni i çmimit prej importeve brenda ekonomisë. Nëse ki një ndërmarrës që shkon ta zojmë në Stamboll ose në Athinë ose në Selanik, diku merr një mall caktuar, thotë, ma jep me çmim më të shtrejt sepse po duhen me përfitu në Kosovë, ajo është krim. Ajo është njerëzore, sidomos në situatën që jemi sot. Pra na nuk kemi atë mekanizëm që kontrollojmë, nuk kemi inteligjencën financiare siç e kanë shtetet e BE-s, që ti nuk ki shans mi ble sheqerin për 1.5 në Stamboll e mi shit për 2.8 në Kosovë.
Ti e merr. Tani ndodh kjo baza ditore. Absolutisht, domethënë fryrjet e çmimeve janë edhe artificiale fatkeqësisht. Për shkak se jo gjithë tregtarët janë biznismen, e business woman, business gra, business burra, për shkak se kur i thush vetit business grua ose business burr, është term shumë i fuqishëm. Nuk do të thonë që ti je përfitues në krahun ose në djersën tjetër. Ti je tamam biznismen, bën në mënyrë transparente. Ti investon para edhe e sakrifikon pak humbjen tënde, po ti mendon afatgjat, sepse je biznismen. Kupton? Ajo shfrytëzues i mundësisë, oportunist ne i themi. Kupton? E shem mundësinë, përfiton. Nuk është metodologji e mirë, po është fatkeqësisht natyrisht me derivatet e kemi pas rregullimi me çmimore tavan, çmime tavan, por nuk e di nëse mendojmë ne që gjithçka është respektuar ashtu. Gjithsesi, sepse ka qenë e pamundur të inspektohet nga inspektorët edhe çmimet tavan të cilat ishin nga qeveria. Absolutisht, sepse kishim edhe autoritetin e konkurrencës që nuk ishte funksional, autoritetin e inspektoriatit. Pra për qeverinë e re ka qenë një periudhë, si me thonë, shokuese, sepse ishte ai vrapimi pas inspektorëve, përderisa nuk i kishim edhe inspektorët të kualifikuar ta bëjnë një punë të tillë, sepse gjithnjë e kia ta se shoku jem ose miku jem ose, domethënë nuk nevojitet një strukturë e re e inspektorëve, por në anën tjetër unë besoj tek dialogu edhe besoj te mirëkuptimësia me biznesin. Edhe si qeveri, edhe si biznismen, si ndërmars, duhet ta shohin Kosovën jo si vend që vetëm duhesh me marr. Duhet ta shohin konsumatorin kosovar si potencial për të zhvilluar, edhe për të mirën e biznesit të ndërmarsisë, por në anën tjetër mos e shfrytëzo tamam deri në palc. Kupton? Aty duhet të ndërhyjë qeveria, duhet të hap horizontet edhe ta krijojnë një dialog të tillë, por në anën tjetër fatin e mirë kemi që kemi një dogan, një sistem doganor efektiv. Edhe është organizim shumë i mirë, mund është ta ndërtojmë një strategji të re se si kontrollojmë këto çmime. Për shembull, inteligjenca financiare është e tillë që një mall që bjen një ndërmars prej jashtëmi, sepse fatkeqësisht varrem edhe për importave, sepse kemi menduar për 20 vjet që jo kemi menduar, po është e vërtetë që kemi pas mall më të lirë. Kemi pas zgjidhje, të varfrit kanë shku kanë ble mallin për çfarë do lloj vendi që vjen. Përderisa dikush që është pakës me dihet më i pasur, ka pagu pak më shumë, po ka marrë mallin e Kosovës, ta zojmë. Duhet bëjmë më tepër të investojmë në inteligjencë financiare, që ta dim që origjina e mallit. Unë po dëgjoj për shembull, merret mishi prej Brazilit, që është, domethënë, merret me një çmim shumë të lirë, shitet 3-4 herë këtu. Pozohet, duket sikur i freskët, por nuk është hiç i freskët, ka çdru me frigorifer me javë tëra derisa është eksportuar këtu edhe futet Kosovë e ha konsumatori i Kosovës. Unë nuk kum pa, Elida më fal se nuk nështë apo zash këtë si tepër, unë nuk kum pa asnjë supermarket, po flas për gjitha supermarketet në Perëndim, e kam qenë në shumë vende të botës, duke përfshirë edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke përfshirë edhe Kinën dhe Singapurin, unë nuk kum pa vend, ku shkon në supermarket mi pas për shembull 30 lloje të kosave, ta zojmë, ose të jogurtit, ose djathit. Tregu i lirë është gjithsesi. Po pse në Kosovë kemi qaq shumë lloj-llojshmëri të mallarve për shkak se e di pse, po duhet me pas një farë kontrolli. Duhet me cilësinë, duhet me përmirësu cilësinë, po tashti problemi me cilësinë është se ti e kontrollon cilësinë, e rrit çmimin. Rritet çmimi automatikisht për shkak se ndërmarrësi thotë unë nuk kam llogari me shku mi ble tashti jogurtin ta zojmë ose sheqerin ose diçka në Tiranë, po duhet më shku në Stamboll ose duhet më shku në Sofje, e aty kushton se duhet me përfshi kostën e transportit, kostën e doganave etj. Pra prap unë kisha menduar më mirë të ketë një kontroll me një çmim, nivel çmimit pakës më të lartë, me cilësi më të mirë, me rritje rrogash. Domethënë është ciklike kjo, dhe është në mënyrë zinxhirore dhe duhet bëhet e tillë. Aty duhet kemi strategji të qartë, po aty lypset natyrisht një bashkëndim i veprimeve të qeverisë, ndërmarrësve, doganave, edhe gjithë interesit ekonomik dhe konsumatorëve vet. Sepse mos harro, Elida, e kemi edhe një konsumator që ble gjithçka vetëm pse është më lirë. Këtu doja unë dilja. Do me thënë në supermarketet tona, 1 kilogram mish në këto ditët, si që quajnë këta ditët e rreme, gjoja që është 70%, 30%, shitet 3 euro, 3 euro gjys, 4. Ai gjithë çka mund t'jetë vetëm mish nuk është, ose suxhuku, ose ndaj produkt tjetër i mishit. Absolutisht. E kemi pra një konsumator që
e blen të lirë, nga në mas çmimit, se a që ka financën. absolutisht, po në anën tjetër është edhe vetë konsumatori për shkak se kemi shumë lloj-llojshmëri, ose të zgjedh diçka pak më kualitative, por të jetë aktiv, të jetë konsumator aktiv, të ankohet, sepse për qeverinë unë e marr shembull në Britaninë Madhe, me mu rrit për 1% çmimi i qumshtit, i margarinës, i djathit dhe i bukës, Britanik qonë në kom. E veç i merr vetëm 10 njerëz mu ankun në media sociale ose me shkru peticion qeverisë, me njerë bëhet e madhe, qonë krejt konsumator, qeveria ndërhyn. Pra duhet lypset edhe një farloj aktivizmi i konsumatorit, sepse konsumatorit ashti në Kosovë është pasiv, gjithsesi i varfër, gjithsesi që gjeneron edhe likuiditet edhe kapital për ndërmarrësit, po në anën tjetër konsumatori nuk po i lyp drejtat e veta. E tashti ka ardhur koha që konsumatorët duke filluar nga ne që jemi me të pjekur, deri te fëmijët tanë të edukojmë që jo vetëm ta shikon çmimin, por nëse ka pa rregullsi, ta ankohet, sidomos tash me telefon, veç e merr screenshot komunës, qeverisë. Duhet mu aktivizu, sepse është për interesin tënd. Nëse shkon në organizëm tëndin, ai dëmi. Por ka edhe të tilla se praktikat e shtetit e zhvilluara natyrisht ndërmerr qeveria, ndërmarrin institucion me njerë. Ka edhe të tillë konsumatorë të cilët janë zhgënjur, kanë telefonuar në numrin i cili ka qenë thjesht në dispozicion për ta, nuk kanë marrë përgjigje, nuk e kanë marrë thjesht ndoshta idenë që ai artikull të largohet prej këtujt dhe gradualisht ai ka filluar me humb besimin. Janë 3 nivele të ankesave, procesit të ankesave, se kur isha në bank, kur kom fillu në bank, kom fillu në zyrën e ankesave, edhe merrshim gati 2 milion ankesa në ditë për gjithë llogari bankare për shembull. Janë 3 nivele. Mas pari tazoj me merr evidencën, e poston ose e çon i shkruan në qeverisë lokale o autoriteteve. Atëherë ndjek çka ka ndodhur, s'po ndodh kur gjë. Prap vazhdon e ndjek. Çka bën tjetër? Fillon me fol me familjen e gjerë, me shoqërinë, krijo grup. Fillon, domethënë duhet me kriju një histeri edhe pakës artificiale, po duhet me pas aktivizëm. Nuk duhet me thonë dorëheqja as boni kur gjë qeveria, tash unë po duhet me ndjek. Kjo e mirë. Duhet gjithsesi follow up. Ndoshta ngadalshme, por gjithsesi të mira. Edhe nëse është për 20 centi, ndjeke, sepse ti po bën një kontribut, po jep një kontribut të madh për mira konsumatorë tjerë. Edhe jo vetëm që është e detyrueshme qeveria, por e merr atë punë me panik, si komunale, si qendrore. Nuk është e mundur që mos mu reagu në një formë ose tjetër. Kështu që unë ju bëj thirrje konsumatorëve që të hulumtojnë më tepër, të jenë më aktiv, sidomos konsumatorëve tonë gjakovarë, që na njihemi për atë sikrimllëkën që e kemi, është gjë e mirë, edhe duhet gjithsesi që të jemi me dinamik më aktiv në drejtim. Faleminderit. Si kaq shumë e do këtë Kosovë dhe kaq shumë përpiqesh me kontribu profesionalisht për Kosovën. Si e sheti Kosovën? Se u pa gjatë këtij diskutimi shumë optimist se gjëra do të ndryshojnë për të mirë. Si mund ta mendojnë trinjt, fëmia imi, yti, tjetrit se në Kosovë vërtet do të bëhet mirë, sa i përket qëndrueshmërisë ekonomike dhe ata pastaj ta mendojnë më mirë këtë pikë? Në Kosovë është mirë. Nga njerë, me të vërtetë është pak si abstrakte, sepse shumë njerëz kthehen me përgjigjen që po ti si këtu, si jeton këtu. Unë vish 6 herë 7 herë në vit. Nuk jetoj këtë kohën, është apo kur të vi rri deri në 10 ditë, për shembull. Jom ja angazhuar, jom këtë kohën aktiv për shkak se nuk është vetëm ajo lidhja organike se jom vetë gjakovar, kam lind në këtë qytet. Prindët mi kanë lind me gjithse mamën e kom pejes, kështu që nëse është e shet televizion, përshëndetje mamë, ti e pejonës ti kush merita, po unë e klasifikoj vetit si gjakovar sepse kam lind tu, edhe natyrisht jam qytetar i Republikës Kosovës, në njëjtën kohë jam edhe qytetar britanik, e dua edhe Britaninë e Madhe, sepse më shumë kam kaluar 23 vite, kam kaluar atje 18 vite këtu, por nuk është vetëm ajo lidhja organike që duhet gjakohen për shkak trashëgimisë, për shkak historisë, për shkak lidhjes familjare, lidhjes biologjike etj, por unë e shoh potencialin e lidhjes. E shoh potencialin sepse kur shkojsha në Singapur me konferencë më ashtu, gjithnjë një gjë më lënë përshtypje nga biznesmenët edhe ndërmarrësit singapurian. Në çdo sallë, në çdo hall që u futshim, në çdo zyrë ishin 10 fotografi. Fillon të me një fotografi të vogël, një më madhe, një më... Edhe aty ishte historie e Singapurit, kur Singapuri në vitin 1958 ishte një port i vogël britanik,
Britanikët e kanë pas në okupim, edhe në fotografia 2 tregonte gati 100 njerëz, 100 burra, këtë burra ishin fatkeqësisht, po ishin të varfër, po ishin me kaci në dorë me lopata. Fotografia 3 tregon se si kanë ndërtu ato shtëpi për mi ujë. Fotografia e 4 tregon se si është ardhur një kompani angleze, një fabrik, edhe si u zhvillu aty. Domethënë tregon ku është Singapuri sot, rritjen e Singapurit. E unë mendoj gjithmonë e filloj se për mua mentalisht Gjakova ose Kosova fillon prej natyrisht që Kosova, Gjakova ka histori më të tje, po fillon prej vitit 0, 1999 pas çlirimit. Edhe unë e shoh atë fotografi çdo ditë. Shoh Gjakovën ku ka qenë shkatruar, duke rritur. Edhe tash nëse janë 20 fotografi që i shoh mentalisht që i kam kokën time, unë e them Gjakova është mirë. Tash duhet edhe 10 fotografi tjera me shtu, me arrit më shumë për shkak se jam investitor në bursa, po unë nuk shkoj vetëm i blej ekuitetet që janë në probleme, edhe e shoh oportunizmi më rrit. Jo, shkoj e studioj, hulumtoj, e shoh, e kam sensin e mundësisë dhe oportunitetit që kanë kapacitetit që kanë vendet caktume, kompani caktume, edhe Kosovën e shoh tillë. E shoh që Kosova ka kapacitet, Kosovës vetëm është i mungu, ose për një kohë gjatë kemi pas një farloj përzimje politike dhe një farloj, si me thonë, tranzicion politik. Tashmë, kemi dhënë një qeveri, një mandat më të fuqishëm, edhe natyrisht që pritshmëritë janë shumë më të mëdha, por në anën tjetër edhe vetë populli, edhe vetë konsumatorët, vetë ne duhet të kryjmë detyrat e shtëpisë. Fillon nga, e thatë edhe ju me herët, natyrisht nga arsimi, fillon nga familja, fillon sepse mos të harrojmë, jo ekonomia gjithmonë të rregullon ty problemet brenda familjes. Sot është kriju ndërveshmëri aty, po mos të harrojmë paraardhësit tanë ishin në pozita edhe shumë më të vështira, mbijetuan. Ne jemi popull që mbijetojmë. Edhe unë besoj se këtë sindromen që e kemi të krizis sot do ta mbijetojmë, edhe Kosova ka potencial më zhvillu shumë më shumë se sa që jemi zhvilluar deri me tani. Faleminderit shumë për kontributin tuaj. Ishte kënaqësi të bashkëbisedonim bashkë. Ishte kënaqësia ime e veçantë. Shumë faleminderit juve dhe ekipit tuaj. Ndahemi këtu bashkë, ju falenderoj për vëmendje, lëm takim në një tjetër temë diskutimi. Mirëmbëjtëshi, vazhdoni të ndiqni emisionet e televizionit tonë.